brenda, sepse nisi shoqërohet me një staf që janë 40 vjet staf, pra do hapësirën e vet filmit, sepse bota e ka kollaj, rutina e ka, atelierin e prerë të forazi dhe xhiron çdo do ç'ti do qefi. Na u kthyn në një sfidë vërtet kjo gjë. Pastaj xhirimet në aeroport me një vështirësi shumë të madhe sepse aeroporti ka norma sigurie, shumë rregull. Ne kemi xhiruar brenda në avion, jashtë në pistë, pra ka filmi ka luksin për të qenë interesant jo në aspektin e parave, po dashamirësia që na dhan këto njerëz për të na ndihmuar për të realizuar një film që të jetë se nisi Rudina ta thot. Po pra se ti na ndërpreve u po ja po fliste për produksionin. Rudina mund ta çosh mendimin deri në fund. Jo von, jemi aq shumë brëndësit të çdo pjese që ka investuar apo ka kontribuar njëri tjetri. Ne kemi qenë ekip që në fillim, po siç thash pasi unë mora përsipër sponsorat ishte shumë e vështirë. Megjithatë fillova që ti më sigurt, fillova të kem të sigurta disa pjesë të tjera. Thash, okay, unë do marr kredi nga paratë mia, këtë film do e çoja patjetër deri në fund. Në takimin e parë për sponsor kam qenë bashkë me Dionisin, i kam thënë zonjës marketingut të kompanisë ku ishim, i thash, si do na mbështesni ju, si na mbështetët, si s'na mbështetët? Ne filmin do e bëjmë dhe do dali shumë i bukur, si doni. Më pas, kur ke luksin të bësh komedi, sepse unë mendoj që komedia shumë e vështirë se drama, kështu e shikoj unë të paktën, për t'i bërë sot njerëzit për qeshur është shumë e vështirë, sepse njerëzit qajnë, sot qanë kolaj njëri u ka qale sa kemi, edhe në këtë moment që bota po qas ka pësuar, shumë e letë. Dërsa vështirësia është të bësh për qeshur. Ne ja kemi arrit këtë me shfaqen, po kam përshtypjen dhe jam e bindur që me dashuri dhe turbulenca do e te kalojmë, do e ka përcejmë. Pra, edhe një për të kuftuar, thjesht janë sponsor që kanë ndihmuar, ti vetë personalisht ke investuar në këtë film? Jo, nuk që nevoja, unë u zoto. Po, për shumë modeste, për të pranuar, po. Sepse, në momentin që keni besim në suksesin e film, unë nuk kam investuar asgjë nga vetja, genti matet me, qa investimi kam? Jo, ka investuar shumë nga vetja. Jo para. Kjo ishte krijesa jonë, pra ishte, dhe përdojnë, ju dha gjithë kjo dashuria e madhe, pra është shumë kollaj të bësh një film kur parat i merë nga qëndra filmi dhe e ketë sigur ta dhe mund të bësh, pra kemi arrit dhe në pikën sa, dhe përdojnë, kemi bërë marveshët tjela që okej, ne mund të marim dhe bukën me vete nga shpia, po stafi duhet u shetë pa tjetë dhe gjerimi katerin këtë mirë, pra dhe këto nuk janë pak, Rudina po thuj se gjdo dit ka sjell ushime për gjithë stafin nga gjepi vetë. Tjetër që është në Sudrudina, pra, janë gjërat e cilat kanë shumë vlerë, kanë shumë vlerë. Jo, atë ka bërë restoranti. Kanë vlerë shumë. Po, gjithësirë, është falë tije, pa tjetër. Është një produkt që ne ka 5 vjetë që e dashurojmë. Dhe kimia me njëri tjetrit, na ka bërë që ne ta qëmë për para si produkt. Muzika.